U duk si kur gjithka ishte arruar, por fermerët në bashkin Vaudejës po përbalen gjdo dit me rastet të sëmundjes së gjellit apo dermatozës në dulare. Mungesa e vakcinos për baktit ka si lë shfaqin e kësaj së mundjet rëzikshme. Për baktin, fermerët shprejnë se kjo situatë është e pa dhe duhet të ndërhyjë shteti. Kam diktu puta, lopë, kam shkua, kam limu mjekun, vetër nërë ka orë dhe mjekë bëtë të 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 e mesirume, me shërume tëna, një ashtë të lopën e kam prepë. Vaksinën i kam pa vakcinën tonë, jam të jetu me katër lopën, jam kam e hangër bukë. Këto që i bin veshët, kërkosh morë me bojë vakcinët, është e lopën të ashtë tri ratë, një atë të lopën. Unë, unë, shtetë i bëjë sire, morë me mbonë vakcinët lopën të tjera. Edhe lopën, lopën vinë të morën të agroposë, e bënë që të dënë. Kërkojmë në nga shtetë me mujtë me vakcinët, përsto, pak që mund të bëjnë shtetit me këtë situatë nuk e di, po kërkojmë dhejnë për i shtetit për zonë, se me ta jetojmë. Kena vishësi, kena probleme jetët, probleme kushtet janë shtira, që mund të bëjnë shtetit, të ashojnë shtetit vetë këtë punë, me mujtë të paktet, paktet, paktet mi vaksinu këtë atjerët. Si pas fermerve, do me është i asë zakonë dërgo që asë kusht nuk përgjigjet apo jep informacion se kur do të mri kjo vaksin, e cila shpëton me djetra krerë bakti. Tjene, së mundja u shfat gjatë verës në teritorin e qarku të shkodrus, u dhe vën alarmin për fermerët, që ka dhe edhe mbyllin e tregjeve, nërko që ta kemi një tjetër situatë që kërko një zgjidhje emergjente.